Tani për mua është një moment që I veçantë se kam shumë se dy dekada që nuk e kam menduar që do të ndodhesha në një rrethant të tillë. Nuk është një gjë që unë e kam aspiruar, pasi e lash njëherë detyrën e diplomatit dhe u futa në gazetari, mendova që në gazetari do vdisja, dhe ndoshta aty do vdes. Por me gjithë të, në të rrethana unë jam këtu ku jam edhe përse ishte një moment, do doja të ishte një moment I veçantë dhe një dhënë time, edhe shpresoj të jetë shumë. Ashtu si që shpresoj që dhe detyra ambasadorit që unë përkërkoj, të jetë gjithashtu interesante, por për të dytë nuk kam dyshime, si dhe mos edhe për faktin që do të jem në Zvicër, nëse do finalizohet të gjithë ky proces me emërimin tim atje, sepse Zvicra është një vend që e dua shumë, e kam dashur gjithmonë. Besoj që bini në imani me mua që është një vend I mrekullueshëm. Është një vend I mirë për të bërë detyrën e ambasadorit, besoj. Sepse aty ka një komunitet shumë të madh shqiptarësh. Shqiptarë, shtetas shqiptarë janë rreth 6.000 apo 7.000, por në tërësi shqiptarët janë mbi 300.000 dhe në një vend si Zvicër me popullsinë që ka Zvicër 300.000, 300.000 vetë nuk janë pak, janë një shifër që I imponohet atij realiteti në të gjitha aspektet, në të gjitha format. Dhe mua më intrigon ideja që do të jem atje për të luajtur edhe rolin tim, që ky komunitet shqiptarësh të kontribuojë edhe në emër në funksion të një imazhi të mirë të shqiptarëve në botë, sido që Shqiptarët në Zvicër nuk e di pse veçohen si më të fisëm edhe më le të themi më elegant se sa pjesa tjetër diasporës në botë. Edhe nuk e kam fjalën vetëm për pjesën e shtetasve shqiptarë, por edhe për pjesën e diasporës kosovare që është atje prej kohësh, është diaspora më e moshme, është si thua është për 2 apo 3 gjenerata. Edhe unë e shoh si detyrë që edhe me ata do të komunikoj vazhdimisht. Kosova sigurisht ka shtetin e vet, edhe ka profesitë e veta diplomatike ku do në bëhet, por me sa më informuar unë, ne kemi bërë gjithmonë të ullë, dhe ambasadat tonë e kemi bërë gjithmonë të ullë, që të mbajnë derën të hapur për gjithë shqiptarët e të gjitha viseve, edhe në të gjitha vëndet, dhe më mendoj që kjo është praktikë e mirë, e do e mi lumë që të aplikoj edhe unë këtë praktikë. Por si do që ofë, duke mbatë një fokusin veçan tek detyra që mua më të konë edhe legalisht dhe ligjerisht për të përgjigjen edhe për vëndin tim, por edhe për ata shqiptarë që I përgasin vëndin tim, dhe me vëndin tim në këtë rast kam prasuar specifikisht rubrikën e Shqipërisë. Unë në zonja kryetare dhe zonja zotërinjë të tjerë, unë e kam përfituar gjithmonë punë në ambasadorit, edhe kur nuk e shqojnë për mëndi që këtë punë mund të bëja, si një detyrë shumë të fisme, dhe ambasadorin kam dashur të ashoj gjithmonë se njëri shumë aktiv në vëndin ku është, dhe mos si dhe mos kër I shërben në vëndit vetë në vëndet si Zvicra, ku ka një komunitet të mirë shqiptarë, a I do tjetë aktiv aty, do tjetë vazhdimisht aktiv, sa herë që Shqipëria përmendet, qoftë në media, qoftë në rrethana të tjera, a I duhet të thot fjallën e vetë, dhe vetën time e përfiteroj që tjem ma aktiv, se si kam parë unë ambasador shqiptarë në përbot, kanë disa skrupi ambasadorë, ta nuk e di ndoshte I obligon edhe deontologjia e profesionit, kolegët e mi që janë këtu, mund ta dinë më mirë se unë. Por unë ndoshta edhe për shkak profesionit do kërkoj që ta lëndoj pak të deontologjinë e profesionit dhe do doja të isha më aktiv, sa herë që do ta lyp nevoja, sa herë që për shqiptarët flitet, sa herë që për shqiptarët raportohet në media, sa herë që për shqiptarët flitet edhe në politikën zvicerane, në gjitha institucionet apo edhe jashtë institucioneve. Do doja që zëri ambasadorit në format caktuar të ishte I pranishme, që ato nëpërmjetin shkrimi, që ato nëpërmjetin reagimi, që duhet I kërkoj edhe vetë. Supozoj unë, nëse pastaj këto kishin rol që do, le të themi, do kalibrohet edhe në bashkëpunim me zotërisë që kam në krah, po edhe me njerëz të tjerë që do jenë në prorë të minë mishin e jashme. Kjo është atë që më bën këtë punë, le të themi, shumë interesante, kur e përfruderoj që mund të jem aty dhe mund të miratohem ambasador. Pastaj detyra tjetër e ambasadorit është detyra që është rutinë, do ta bëjë çdo ambasador, do nuk besoj se do ta bëjë më mirë se sa të tjerët. Do kuroj marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Zvicrës në terma politik, në terma
ekonomik, në terma kulturor. Do ta bëj këtë me dëshirë, ju thashë një herë në kryetherë, si nuk e kam menduar ndonjëherë, por do ta bëj me dëshirë, do ta bëj me zell. Kjo ishte ajo që mund të thoja në sintezë, nëse pritet që mund të flas më tepër edhe mund të vijoj, si thua, të ndarëm detaje në këto aspektet politike, ekonomike, kulturore. Ju më thoni.